Për herë të parë kur Berisha është kryetari i Partisë Demokratike, dikush tjetër der në të njëjtat salla bën takime më të mëdha se vetë kryetari. Dhe ky është zoti Saljani. Jam i bindur që dhe i ndritja apo ndonjë nga këto figurat e tjera të pakonsumuara, në të shkuar apo në të sotmen, po të shkonin të minin këtë iniciativë, të takojshin me demokratët e mërzitur sot dhe thjesht të artikulonin politikisht me ta, të jeni të bindur që salla do të mbushesh. Po të quheshin tradhtar. Ervini ka dhe një avantazh tjetër sepse 2 muaj më parë vetë partia, edhe 1 muaj më parë ose 2 muaj më parë nuk e di kur ka dalë në burgu, partia vetë e trajtonte si të dënuarin politik të vetmin pas në 35 vite. Pra ishte heroi i Partisë Demokratike. Ishte njeriu që Partinë Demokratike, do të thënë në raport të ndërkombëtarët, e shikonin si të viktimizuar për shkak të dhunës që ushtronte mazhoranca, do të thënë ky regjimi Ramaduro, ku diun se çfarë, gjithë ato epitete, por që ishte fakt edhe në Bruksel, më fal në Strasburg, çështja Saljani u diskutua dhe u fut në rezolut. Pra, skaluan 2 muaj dhe tani nga Berisha dhe nga njerëzit afër Berishës del dhe trajtojnë atë si armikun e Partisë Demokratike, armikun e ri të Partisë Demokratike. Tani, unë mendoj që Berisha është mësuar të sulmojë prokurorët e SPAK-ut, mos harrojmë që vetëm për zotin Kraja, por edhe për zonjën Milonaj, se janë 2 prokurorët që kanë edhe çështjen e hetimit pasuror, por edhe çështjen e klubit Partizani, sepse çështja e hetimit pasuror është në ndarje e dosjes së klubit Partizani. Për zonjën Milonaj, Bilesa arriti tha që është bandite e shtetit. Momentin që ajo bëri arrestimin e dhëndrit të tij në aeroportin e Rinasit. Kurse sa për pjesën e hetimit pasuror, në fakt ndihet një si shqetësim mes edhe Berishës por edhe Metës, sepse Klodian Braho, 1 muaj më përpara, kur mori detyrën e kryesuesit të SPAK-ut, dhe pyet se kush ishte vizioni dhe gjëja ndryshe që ai do bënte gazoti Dumani, ai tha që unë do hetoj pasurit e politikanëve që janë nën akuzë. Dhe besoj se dhe fillimi i hetimit me themel, sidomos i kuvendit të zotit Berisha tek Stadiumi Arena, kam përshtypjen që ka të bëjë me gjithë vizionin që ka zoti Brau për të marrë, për ta fituar nga Bishi për shkuar ke koka. Kuvendi i bërë ke Stadiumi Arena ishte rreth 1.1 milion euro. Nga lista që vetë zoti Basha, zoti Bardhi, unë nuk e di kush ka dorëzuar. Këtë e di Landi. Landi duhet këtë qenë atëherë, po duhet në atot. Kush e ka dorëzuar pa di? Kam frikë se thirrem në SPAK pastaj. Po pse ke frikë? S'duhet, pa është derë e rënda ajo, po hyre atje pastaj dritën leqet e kam. Po kush s'ken një problem, s'ke pse të dritesh fare. E kam atë problem. Po hyre atje, vallai. Po mirë, po sa është tjetër çfarë model, në një tender me qeverinë, në një kull, në një akto. Dije pam në një park eolika në një park eolika. Dije pam që avokati zotit Meta thoshte që zoti Meta është i varfër, s'ka shtëpi asgjë. Berisha po ashtu shpjegonte që nuk u duhet të merr me verifikimin e pasurive të fëmijëve të tij. Kam përshtypjen se vërtet gjërat po ecin në drejtimin e dur për të bërë një përshtatje të asaj që është deklaruar me asaj që ka rezultuar realisht. Dhe në fakt kjo përkon me një moment i ndritë që ka një zbutje të tani unë duhet të ndalem pak i kjo pjesa kuvendit auto sepse këtu në përthyesje në të gjitha studiot janë bërë këto milionat e euro, sigur janë qindarka në Shqipëri. Po, ka dalë një tabel të tash, mediat e kanë zjerë, po, unë nuk e nëzorë, sepse se kam të verifikuar dhe nuk parë bëj shpenzimeve po flitë për gati 1.9 milion euro. Çdo gjë është me faturë, prokuria i ka të gjitha pagesat dhe të gjitha faturat, është çështje e sekretit hetimor. Dhe nuk mund të flas dot më shumë për këtë pjesë, por faturat e atje. Por ju them që është 100 herë më e vogël se sa shumat që fliten nëpër media. Ka 24 miliona, nga 10 mita i ka çdo militant i PD-s të japi Partisë Demokratike, 10.000 lekë vjetra. Unë nuk e di ç'a më thonë eksponentët e Partisë Demokratike, por unë di ato çka janë reale, janë me fatura të paguara. Çështja e kuvendit mund të ketë nisur edhe si denoncim i zotit Bardhi dhe mund të ketë pas indicie nga denoncimi i zotit Bardhi asaj kohe kur ishte me zotin Basha. Mund të jetë edhe për shkak të hetimeve të tjera. Unë këtë gjë nuk di ta them sepse nuk i kam pyetur dhe nuk më intereson fare arsyeja për çfarë ka nisur, por ka një gjë që është normale në gjykimin tim
në moment që një forcë politike, si që është Partia Demokratike, për cilën ne nuk ishim në një periudhë normale asaj kohe, dhe për të organizuar kuvendin, ne nuk ishim akoma as logot, as financat e partisë, as gjë, dhe normalisht lind një pikpyetje për çështjen se si është financuar, se si është financuar ky kuvend. Duhet të një gjë drejtë, por kjo gjë, për momentin e vështirë që ishit, unë ju garantoj, kuvendi ishte super luksos. Është gjëja më e vogël që mund të bëjë Partia Demokratike. Partia Demokratike është forcë e djathtë. Zyrtarisht nuk ke Parti Demokratike. Do të thënë, se po të ishte Parti Demokratike, do financoj një minutë, jo çfarë duhet të them. PD-ja ishte ajo që ishte në unë e di PD-ja është atje kur Saliu gjithmonë. Kjo është e patjetërsueshme. PD-ja është gjithmonë atje kur Saliu. Një sekondë. PD-ja gjithmonë është atje kur Saliu. Pse? Sepse unë personalisht, për dy figurat, flas për kohën që isha në politikë në atë periudhë, për dy figurat si Berisha dhe Basha, unë kam të njëjtin distancë të baras larguar. Pra, nuk më suggestionon as njëri, as tjetri, edhe duke nisur dhe patjetër dhe nga premisa personale. Do të thëmë me atë që kisha kaluar gjatë kohës që isha në Partitë Demokratike, se nëse dallohet për një gjë Partia Demokratike, që është dalluar 35 vjet, është për mungesën e meritokracisë. Por, vim në tek momenti, zyrtarisht, unë qëndrova te Partia Demokratike, personalisht. Unë qëndrova aty ku ishte partia, ku ishte logua, sigla e tjera. Dhe kam ikur prej andej ditën që zyrtarisht, legalisht, do të thënë Bula kaloi te Partia Demokratike e Partisë Demokratike kaloi te Sali Berisha. I qëndrova parimi që thash sa të jetë Sali Berisha. Jo, është shumë e rëndësishme kjo. Kush Berisha? Se jo unë, ballafaqohen dy palët. Pra, dhe realisht për atë periudhë jemi dy palët. Tani, po të ishte Partia Demokratike ajo, s'kish nevojë fare të mirë të sponsorizim, se nga buxheti vjetor i Partisë Demokratike që është 1.2 miliardë, do merrte nga arka e vet, se jam duke thënë. Pra një njeri që në gjykimin tim dhe shumë demokratëve e kishte marrë në atë kohë peng Partinë Demokratike, kryerja e mundësisë së kuvendit, pa diskutim që nuk mund të ishte në kushte normale për sa i takon anës teknike, organizative të asaj. Dhe patjetër ne u grumbulluam disa veta, financuar dhe bënd mundur krimin e ati kuvendi. Për këtë aktivitet ka i të madhë, edhe luksosisht asokoli, që u përfol, më fali minutë. Kjo mund këtë njësur dhe për shkak denoncimit të gazbendbardhit. Dhe patjetër është detyrë prokurorisë, marri pyesi njerëzit, ta qoj për gjykim çështjen ose ta pushoj si çështje. Dhe deri këtu nuk ka absolutisht asnjë lloj gjë të keqe. Biles bën shumë mirë për mua që e jeton. Për mua bën shumë mirë që e jeton këtë gjë. Është transparencë totale për këtë gjë. Dhe ne këtu do jemi mbas pak kohësh për këtë çështje, kur çovim që është thjesht një fushë sapuni. Dhe ne atë duam që të jetë mos ketë asgjë brenda. Pse duam të mos ketë asgjë brenda? Ta garantojmë që s'ka asgjë. Pra, pse? Sepse ajo sot është Partia Demokratike. Pra, zyrtarisht është Partia Demokratike. Është partia më e madhe opozitare dhe është partia e cila duhet të binde shpresën dhe të bashkonte të gjithë zërat opozitar në një. Gjithë energjinë e tyre kundër qeverisë. Në rast se ajo do dalë e kompromentuar në këtë aspekt, përveç halleve të tjera që ka, do t'i bjerë edhe ajo kartë morale, do me thënë, e ndeshmërisë institucionale të zotit Berisha. Se Berisha i ka hallet e tjera, po i ka për shkak të familjes. Për këtë çështje, ta siguroj unë me garanci të plotë që nuk ka asgjë. I vetmi momenti sinqert në gjithë foltorët që bëri Berisha në atë periudhë, ishte kur ai tha, kur e pyetën gazetarët, ku i gjetët parat ju që paguat sallat e foltoreve në për rrethet ku shkuat, a i tha, mi vu në dispozicion kryetarët e bashkive. Kryetarët e bashkive, mi vu në falas në dispozicion kryetarët e bashkive. Kryetarët e bashkive janë kryetarët socialistë, se Partia Demokratike uturojnë nga gjitha përjashto Shkodrën, që e kishte Partia Demokratike. Ne këtë gjë mund të interpretojmë si të duash, por ka një gjë. Ka një gjë. Se opinioni është i mbashtur me idenë që është shtrejt dhe ka pasur parat pisa tje. Pse? Kur ti ke qenë kryetari i partisë i PD-s Gjirokastër, se vetëm salla, në sallën e teatrit në Gjirokastër, apo atë gjë, s'ma jep asnjëherë falas. Por ke bashkia shkruaj e merr. Po te bashkia, po e paguaja. E paguaj me faturë. Nga bashkia. E paguaj me faturë. Dakord, pra jam plotësisht dakord. Por kjo nuk ka ndodhur pak herë në vendin tonë, që si bashkitë tona dhe bashkitë e kundërshtarit tonë politik, për aktivitetet kryesore të partive i kanë dhënë sallat dhe patarimet. Sepse kjo është e vërteta dhe ne e dimë. Gjitha janë paguar deri në një. Dhe një sallë më shumë se
150 euro nuk shkon në Shqipëri. Jo, një sallat shkon. Maksimum. Po pse duhet të thosh ai 27 foltore që ka bërë zoti Berisha, herë 150 euro, janë 3-4 euro. Prandaj më bëri përshtypje. Se ai thot, për një sallë që është 150 euro, lideri nuk gjen dot 3-4 euro donacione për të paguar këto salla, nuk është për drejtu parti më të madhe në vetëm podiumi u fol në atë periudhë, bëri një faturë. Nuk e dim sa e vërtet është ajo, jo kjo është e rëndësishme. Kjo është ka spaku të gjitha faturat. Po pra, pse mërziteni? Jo, më nuk mërziteni fare, ne diskutojmë atë, se s'ka pasur transparencë. Atje ku ka transparencë, nuk diskutojmë. Transparenca jo vetëm për spakun dhe për ju, transparencë për publikun. Po ku ka gjë më të mirë se ta bëj transparencën drejtësia? Jo. Ku ka gjë më të mirë për këtë gjë? Se sa transparenca bëhet nga drejtësia. Mirë, mbaro ti pastaj të ndryde unë. Kjo është gjë më e mirë, sepse është të vëmë një rregull, dëgjoj, pak kjo nuk është kështu. Çdo parti politike dhe në bazë të ligjit, pavarësisht të këtij paloligji që kemi ne për partitë politike shqiptare, është e detyruar të bëjë transparencë. Të lutem. Se sapo ma thesh para që nuk ishim zyrtarisht me ligjërisht. Dalim dhe atje, prit një minutë. Çdo parti do deklaronim. Një minutë pra. Çdo parti politike, përpara se sa të shkojë tek një qytetar, të ndërtojë atë raportin e besimit me të, duhet të ketë transparencë. Pra, vërtet s'ka qenë parti politike në atë periudhë. Kushe ka transparencë në ato parti që ta ketë për doja për shumë? Po duhet ta ketë në gjithë, duhet ta ketë, po se ka zhgabim. Pësoj janë zgjedhjet 2025-ës, doli partia që kësha gjumë pak. Po prandaj jemi këtu ku jemi, që s'kemi as demokraci, as shtetës së drejtës, vazhdojmë për përlitemi 35 vite më vonë, për përlitemi jemi shoqëri para politike. Prandaj dhe unë kur kam kandiduar, kam kërkuar hetimin e pasurisë, për gjithë pasurinë që unë mund të kem, sado e madhe apo e vogël tjetë, por gjithashtu dhe të kundërshtarëve të mi, sepse duhet kemi moralin mbi të gjitha për dalë, për të kërkuar votat. Pagesa është bërë me bank apo nuk esh? Është çështje e sekretit hetimor. Është çështje hetimor. Është një ditë betadi shumë mirë, besoj që duhet të kish transparencë, mos ka nevojë për hetim. Mbi 300.000 lekë të reja, çdo gjë bëhet vetëm me bank. Si? Është rregulli, ka një vendimi çdo gjë është bërë sipas kuadrit ligjor të Republikës së Shqipërisë. Martin, tu, sa për financimet? Ajo që të më të gjithë ata që e të gjojnë bisedë, po mirë, dakord. Okej, partia temi foltore atërë, që si shtë akoma partia, ishte vetëm foltore, pa lëvizja e rithemelimi, nuk ishte parti politike. Normalisht, nuk ishte fonde zyrtare. Normalisht, do ngrihemi bazë kontributet. Dhe partit politike ngrihen me bazë kontributet. Duke filluar nga antarët, nga mbështetësit tjerë. Që nga kuotat e antarit, dhe sa e lejon ligji për të bërë donacionet e tjerë. Problemi është ky hetimi, për qa po bëhet, ku po shkon ky hetimi. Dhe këtu të ndihmon doktori vetë me deklarimet që ai bën, që thotë, deri ku i vët linjë kuqe spaku, dhe thotë mos heto, boll hetove pasuritë e fëmijëve të mi, se i ke hetuar, i ke quar në gjyqe tjere tjere. Pra, kërkon gjë një lidhje, pra ky hetim hetimi pasurisë zotit Berisha dhe familjarëve të tij. A e saktë doktore? Jo, duhet të sqaroj diçka, që në momentin që është hapur dosja Partizani, po pra është bërë hetim. Si çdo hetim, paralelisht bëhet dhe hetimi pasurisë. Dhe hetimi pasurisë në dienin time është një kapitull që është mbyllur, ka mbaruar hetimi pasurisë për zotin Berisha dhe për familjarët e tij. Kjo mund bëhet dhe për shkak të denoncimit së zotit Gazmend Bardhi, unë se di për çfarë bëhet ky hetim. Pse Martin? Pse është problemi këtu? Ka një problemi është që në partinë demokratike, kur vjen puna, ka një shprehje popullore që unë nuk e them dot, por kështu është kur punët bëhen me pika-pika domethënë. Dhe fakti që Gazmend Bardhi bën pa din që sot është sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike. Kryetari i grupit parlamentar. Shumë bukur, më i rëndësishëm bile. Kryetari i grupit parlamentar është ajo puna e karmës që e themi shpesh ne, por që duhet ta kuptojnë njerëzit që sa do vonë të shkoj, ajo një ditë vjen. Problemi i financimit partive pasaj, sigurisht që është një problem që do të zgjidhur me ligj dhe me transparencë, sepse partitë politike financohen edhe në Amerikë. Ka dhënë për Trumpin Elon Musk 200 milion duhet, 200 milion, a më shumë. Mos ka dhënë çik më shumë. Mos ka dhënë çik më shumë. Më shumë, po paktën zyrtarisht. Po aty është legale, aty është legale. Legale. Kështu duhet bëhet edhe këtu, që t'i njohim njerëzit që financojnë partitë politike, që nesër të mos kenë konflikt interesi me qeverinë që vjen në pushtet. Duhet të ndajmë dy gjëra.
duhet ndajmë financimin e një force politike, e cila është dhe nga ana juridike shumë e rregulltë si forcë politike,